Sipas burimeve të mia, Carlo Bolino ndihet shumë i fyer që emri i tij i nderuar është përdosur nga pastrosja e Greqisë. E akuzojnë sikur me një firmë pas ka marrë pasurinë e Tiranës, bunkerin, sikur ky i kërcënon dhe ata nga Afrika i japin miliona. Ndërkohë, për të vënë emrin dhe nderin në aty ku duhet, do të marri Donagacion si avokati licencua italian, sepse Carlo është edhe në shtetas shqiptar, dhe do t'i qëndisin një akt akuzë që sikur Begeti fitoi, edhe ky Spakun, Belindën, Edi Ramën, të gjithë ata që i kanë dhënë me zor pronat pasuritë e Shqipërisë e kanë kërcënuar të firmosi me zor dhe t'i marri të bëhet pasunar, ky do t'i denigroj. Këto janë burimet e mia. Ne të presim çfarë do të ndodhi.